Unë dua shumë sinqerisht t'ju falenderoj për të gjithë asistencën që i keni dhënë qeverisë shqiptare, ministrisë punëve të brendshme, policisë shtetit, për të bërë të mundur që reforma jonë në sistemin e sigurisë dhe veçanërisht në policinë e shtetit të jetë atillë që të meritoj besimin më të thellë të qytetarëve shqiptarë. Pak ditë më parë u bë publik një sondazh i cili tregonte shumë qartë se sot policia e shtetit është institucioni më i besuar në kuadër të luftës kundër korrupsionit dhe mbi të gjitha në kuadër të shërbimit ndaj qytetarëve. Dhe ne sigurisht jemi shumë krenarë për këtë. Ne sigurisht jemi shumë mirënjohës për ndihmën që na kanë dhënë partnerët tanë. Unë jam shumë mirënjohës çdo punojësi policie në çdo qark të vendit, në çdo cep të Shqipërisë, në çdo komisariat, në çdo post policie që ka punuar me vetmohim dhe sakrificë për të shërbyer qytetarëve dhe për të ndërtuar një front të gjerë bashkë me qytetarët e ndershëm në këtë vend për të luftuar të keqen që kemi përballë, të cilën e kemi trashëguar prej më shumë se 2 dekadash, të cilën e kanë duruar qytetarët për më shumë se 2 dekada dhe sot me plot drejt kërkojnë që ne të bëjmë gjithçka është e mundur që shteti të funksionojë për të shërbyer qytetarëve pa korrupsion, pa paligjshmëri dhe mbi të gjitha me ndjenjën dhe vetdijen, filozofinë e shërbimit për cilin do qytetar pa dallim nga statusi i tyre shoqëror, pa dallim nga kuleta, nga miqësia, nga tarafi, nga bakshishi. Dhe gjitha këto po i bëjmë realitet në policinë e shtetit. Ne kemi trashëguar në policinë e shtetit një trup që është pak të thuash e tradhtuar. Ku punoj si policisë në rrugë nuk punon të dot, nuk vepron të dot, sepse ishte gjithmonë dikush lartë, i cili në të gjitha rastet i tregon të punojësit policisë më të parit dhe pasaj qytetarëve në tërsi, se ligji nuk vlen të një loj për qytetarët në Republikën e Shqipërisë. Kishte disa që ishin më të privilegjuar. Këta disa më të privilegjuar ishin ata që kishin mikun, kishin lekun, kishin tarafin, kishin pushtetin politik, kishin korrupsionin, kishin të gjithë fuqinë e paligjshmërisë për të mbajtur këtë vend në thundrën e prapambetjes. Ne e filluam duke reformuar policinë e shtetit, sepse ne besojmë që mënyra më e mirë për të shërbyer qytetarëve, mënyra më e mirë për të bërë gjithçka është e mundur që ligjit vlejë në mënyrë të barabartë për të gjithë, mënyra më e mirë për të dhënë qytetarëve mundësinë të ndjehen të shërbyer nga policia e shtetit, është duke reformuar më së pari veten. Është kjo arsye pse ne kemi besuar që në fillim që policia e shtetit duhet jetë një trup moderne. Është kjo arsye pse kemi kërkuar nga partnerët ndihmë që në ditët e para për ta kthyer policinë e shtetit në policinë e gjeneratës tjetër, për Shqipërinë e gjeneratës tjetër. Sot këtu kemi hapur një panair. Është era e parë në historinë e policisë shtetit që organizohet një ditë e tillë për t'i treguar qytetarëve çfarë bën realisht policia. Dhe për të përfshirë të rinjtë dhe të rejat që të bëhen pjesë e veprimtarisë përditshme të policisë shtetit. Të rinjtë dhe të reja, burra dhe gratë, moshuar, janë bërë pjesë e këtij panairi, do bëhen pjesë edhe nesër, sepse ne besojmë shumë që nuk mund të ketë
rezultatet që ndryshme në luftën kundër krimit organizuar, rezultatet që ndryshme në luftën kundër palishmërisë, kundër informalitetit, kundër korrupsionit, në rast se nuk bëjmë të mundur bashkimin e policisë shtetit, e institucioneve dhe qytetarëve të ndeshëm të këtij vendi për ta bërë Shqipërinë më të drejtë. Për ta bërë Shqipërinë më të drejtë. Dhe kjo nuk është një frazë. Ky është një mision themelor. I yni, ky është një mision themelor i policisë shtetit. Ky është qëllimi madhor pse kjo majorancë dhe qeveria sot ka forcën dhe kurajon për të bashkëbiseduar me qytetarët me një qëllim të vetëm, t'i garantojmë reformën në sistemin e drejtësisë për t'i dhënë shoqërisë dhe qytetarëve mundësi të ndjehen dinjitoz dhe të barabartë para ligjit. Policia e shtetit është sigurisht e para në përpjekjet tona për të arritur maksimumin duke i shërbyer qytetarëve. E nisëm me reformimin brenda policisë, nga njëra anë duke luftuar ata që ishin të korruptuar brenda policisë, dhe deri më sot nuk janë pak, po janë mbi 2000 punonjës policie që janë larguar në procedim disiplinor apo penal, sepse kanë shkelur ligjin, sepse janë korruptuar, sepse kanë bashkëpunuar me krimin, sepse kanë lejuar palishmërinë në hundën e tyre. Dhe kjo është një betejë që do vazhdoj. Dhe nga ana tjetër, për reformimin e sistemit, për të mos lejuar cilindoj individ brenda policisë shtetit apo jashtë që të defektoj duke cënuar kapacitetin ton për të shërbyer qytetarëve. Dhe ne jemi në rrugën e reformave. Askush nga ne nuk thotë që është bërë gjithçka. Por jemi në rrugën e duhur. Jemi në rrugën e duhur bashkë me qytetarët. Është kjo arsye pse policia e shtetit sot është institucioni më i besuar nga qytetarët. Besoj nuk janë të pakta ata që kanë provuar të telefonojnë numrin 129 për të kërkuar ndihmë. Nuk janë të pakta ata që kanë telefonuar numrat e tjerë të emergjencës. Unë vetë kam marrë shumë ankesa për marrë shembull numrin 126, i cili nuk përgjigjet ashtu siç duhet. Ne e dinim që fillim këtë. Dhe zgjodhëm që nga njëra anë përmirësonim shërbimin, po nga ana tjetër të reformonim në themel sistemin. Është kjo arsyeja pse ne sot bëjmë shpalljen e një reforme themelore në policinë e shtetit dhe në të gjitha agjensitë që merren me ndihmën dhe shërbimin ndaj qytetarëve në rast emergjence. Pra nëse sot je një qytetar në Tiranë, është mirë që në rast emergjence, qoftë kjo shëndetësore, qoftë kjo emergjencë ku kërkohet ndihma e policisë, qoftë kjo emergjencë ku kërkohet ndihma e shërbimit zjarfikës, nuk ke pse telefonon më disa numra, ke vetëm një numër. Dhe ky është numri 112. Nëse deri sot telefonatat që vinin në numrat e emergjencës as regjistroheshin, as mbaheshin shënim, dhe linte shumë vend për abuzim në rast se qytetari kishte marrë telefon dhe kjo nuk evidentohej, ky sistem është inteligjent, i digitalizuar tërësisht, që nga njëra anë regjistron të dhënat e telefonuesit në mënyrë automatike, dhe nga ana tjetër, pas pak kohësh, do regjistrojë edhe vetë telefonatën. Sepse ne na duhet kemi provë për telefonatën e qytetarit, ne na duhet kemi provë për sjelljen e punonjësit policisë, ne na duhet kemi provë për shërbimin që i japim qytetarit. Madje ky shërbim është inteligjent dhe i digitalizuar deri në pikën që të identifikojë vendodhjen nga telefonon qytetari duke lejuar policinë që të shkojë më shpejt në shërbim qytetarit, duke identifikuar patrullën më të afërt me shqetësimin që ka qytetari që telefonon. Kjo është një reformë themelore.
që zgjeron kapacitetin ton për të shërbyer çdo qytetari në Republikën e Shqipërisë. Me këtë reformë kemi filluar nga Tirana, por jemi mjaft vetëdijshëm që duhet vazhdojmë në çdo qytet. Duke bërë të mundur që çdo komisariat, çdo post policie, në çdo qark ti ofroj mundësinë qytetarëve që të përgjigjen në numrin 112. Kjo do kërkoj kohë, do kërkoj ndihmë nga partnerët, po shumë e rëndësishme të kuptohet se rruga jonë drejt reformave nuk është e lehtë, nuk është e kollajtë. Pavarësisht se do ishte e udhës të flisja vetëm për 112-ën, nuk kam se si i shmangem një çështje që u bë e ditur para pak orësh, lidhur me drejtorin e përgjithshëm të policisë dhe me dy punonjës të tjerë të policisë shtetit. Unë jam shumë i vetëdijshëm që drejtori i policisë dhe dy punonjësit nuk kanë shkelur ligjin në asnjë sekond të ushtrimit të punës tyre. Nuk kanë bërë asnjë përgjim dhe s'kanë bërë asgjë qoftë dhe largësisht e afërt në përgjimin. Dhe publikisht i jap mbështetjen time personale, institucionale, mbështetjen e kryeministrit dhe të qeverisë për drejtorin e policisë dhe të dy punonjësit e policisë dhe për çdo punonjës policie në çdo cep të Shqipërisë që kryen detyrën me përkushtim, me devotshmëri, me ndershmëri, duke besuar shumë fort se policia e shtetit ka një mision të shenjtë për t'i shërbyer qytetarëve dhe për të bërë çështë e mundur që shoqëria të ndjejë, të perceptojë dhe të ketë mundësi të jetojë, duke u garantuar që institucionet respektojnë ligjin në mënyrë të njëjtë, pa të preferuar, pa të përkëdhelur, pa të paprekshëm. Unë besoj që janë të shumë të ata që e dinë se rruga jonë për të reformuar sistemin e drejtësisë ka shumë armiq. Janë të shumë të ata që nuk duan që drejtësia të funksionoj si që duhet në të vënd, që fermerit mos vuaj sepse nuk fiton do të titullin e pronësisë për shkak se është dikush tjetër i korruptuar bashkë me gjyqtarin dhe bashkë me prokurorin, që i zapton tokën, që i pushton tokën, që a merë tokën me letra, dhe kur nuk fiton drejtën, fermeri ndershëm. Është dikush, si përmarës, që sakrifikon dita ditës, dhe që ndjet në ndhunën e korrupsionit të gjitha tyre, që me pushtetin e sistemit drejtësisë, bëjnë lloj lloj pa drejtësie, cilës i vënë taksën e korrupsionit, janë 99% shqiptarët që duan realisht që ky vend të jetë i drejtë për fëmijët e tyre. E ne duhet sakrifikojmë sot për Shqipërinë e gjeneratës tjetër. Ashtu siç po punojmë sot për policinë e gjeneratës tjetër. Dhe sot u pa në mënyrë të pa ekuivok. Sot u bë shumë evidente se ata që nuk duan reformën e drejtësisë janë gatshëm të bëjnë gjithçka. Sot u pa kush është i gatshëm të bëjë gjithçka për të shpëtuar ata që nuk duan reformën e drejtësisë. Edhe sistemet më të korruptuara, instancat më të korruptuara në prokurori dhe në gjyqësor, nuk do guxonin kur të shkonin deri këtu për të penguar reformën në drejtësi. Dhe ne jemi tërsisht gatshëm të përballemi me cilindo
që nuk e do reformën drejtësi. Kjo është betejë jon me të shkuarën. Kjo është betejë jon me të gjithë ata që e kanë sjellë Shqipërinë deri këtu. Kjo është betejë jon e hapur me të gjithë ata që janë në gjendje dhe të gatshëm të bëjnë gjithçka. Që qytetarët e Shqipërisë mos kenë kurrë një sistem drejtësie që garanton drejtësi jo sipas xhepit, po sipas të drejtës. Jo sipas më të fortit. Në para apo në muskuj. Po sipas të drejtës. Unë e kuptoj që opozita gjendet ngushtë. Opozita bashkë me frontin e të keqes, që sot nxori kokën, dhe që nuk e do reformën drejtësi. Ashtu si kuptoj shumë mirë, sakrificën e madhe, të gjitha tyre që janë të gatshëm të bëjnë gjithçka, vetëm për të shpëtuar Saliun, që të mos mbetet me të gjithë gishtin gojë. Po ne jemi shumë të gatshëm dhe shumë të vetëdijshëm, që kjo rrugë ka nevojë edhe për sakrifica. Kjo është rrugë që ka pengesa, po për t'i shërbyer qytetarëve, për të garantuar një Shqipëri më të drejtë, një shoqëri më të drejtë, për të garantuar që qytetarët jenë nesër të barabartë para ligjit dhe për të garantuar që fëmijët tanë, fëmijët e çdo shqiptari, të kenë mundësi të ndërtojnë të ardhmen e tyre në këtë vend pa merakun se kush është i fortë, kush ka para, kush është i lidhur me pushtetin, kush është i lidhur me partitë, kush është një prokuror të korruptuar, kush është një gjyqtar të korruptuar, për të garantuar Shqipërinë e drejtë të së ardhmes. Ne duhet të kapërcejmë çdo pengesë. Me forcën dhe fuqinë që na jepet drejta për të bërë gjithçka duhet, bashkë me 99% shqiptarëve që sot janë të gatshëm të hedhin pas të shkuarën. Janë të gatshëm të hedhin pas të kaluarën që e solli Shqipërinë deri këtu. Unë nuk dua të zgjatem më në këtë fjalim timin, sepse jam shumë i sigurt që nuk ka shqiptar që nuk e kupton sa e rëndësishme është reforma drejtësi. Ashtu si që nuk ka shqiptar që nuk e di, me gisht ta të rëgoj emër mbi emër se cilët janë ata që nuk e duan reforma drejtësi, cilët janë ata që duan të mbajnë Shqipërinë me kokën pas, duke mbajtur peng të ardhmen e fëmijëve tanë. Dhe unë jam i gatshëm bashkë me ju që të bëjmë gjithçka duhet në këtë betejë për të garantuar një Shqipëri të drejtë, një shoqëri të drejtë. Dhe të jeni të sigurt që do jetë një betejë jo e lehtë. Po duhet ta bëjmë bashkë. Me çdo shqiptar të ndershëm të vend që do të ardhmen më shumë se sa e shkuara që lan pas. Edhe një herë dua t'i jap forcë dhe kurajo çdo punojës i policie në çdo cep të Shqipërisë. Luftoni me krimin, luftoni me palishmërinë, luftoni me informalitetin, luftoni me gjithë ata që duan t'ju pengojnë detyrë. Po bëni gjithçka është e mundur për të garantuar që Shqipëria nesër do jetë më mirë falnesh dhe betejës që po bëjmë sot. Ju faleminderit.